5 ditë nga rikthimi në Shqipëri, Luixhi Sorekës, si ngarkuari me punë në krye të delegacionit të Bashkimit Evropian në Shqipëri, në zyrat e kësaj të fundit të mbërriti një notë proteste, ku kërkohet revokimi vendimit të Komisionit Evropian për emërimin e tij në Tiranë. Notë proteste u dorëzuan nga Adriana Kalaja në emër të Aleancës për mbrojtjen e teatrit, e cila mban edhe postin e kryetares së gjykatës së Partisë Demokratike të Rithemelimit, e shoqëruar nga 10 aktorë aktivistë të tjerë. Kalaja e konsideroi Sorekën njeriu në veliaj dhe ambasador të korruptuar. Së pari, unë këtu nuk vi në emër të funksionit që kam në Partinë Demokratike, por kursesi nuk mund të ketë një zyrtar të lartë, i cili ka performuar vepra të ndryshme korruptive. Ne jemi shumë të shqetësuar për faktin se kemi vërtetuar me fakte dhe prova se si ish ambasadori Soreka ka ndërhyrë në kundërshtim me kushtetutën, në kundërshtim me dispozitat ligjore, në çështjen e Teatrit Kombëtar në gjykatën kushtetuese. Kemi paraqitur edhe prova pranë SPAK-ut për lidhjet që ka zoti Soreka me kryetarin e bashkisë Erion Veliaj. Kalaja theksoi se ambasadorja Kristian Hohman është larguar pasi kërkoi hetim për abuzimin me fondet IPARD në Shqipëri, të cilat Bashkimi Evropian i ndërpreu një muaj më parë. Ne kemi informacione se kjo lovizje, pra largimi i zonjës ambasadore nga detyra, është bërë për shkak të kërkesës që ka bërë zonja ambasadore për fillimin e hetimeve që lidhet me abuzimin e fondeve IPARD, fondet të Bashkimit Evropian, hetime që kanë filluar ndaj ministres së bujqësisë Frida Krifta. Ndërsa aktori me Dimalka i kritikoi ndërkombëtarët për emërimin e ambasadorëve, ndërsa kishte edhe një mesazh për popullin shqiptar. O popull, sot është ditë e zezë, bëni pallë se e një mirë shumë. Është protest dhe ne jemi ca njerëz që protestojmë. Kush na dëgjon? Na dëgjon kush na dëgjon kur mos dëgjoft? Me një shtator, Luixhi Sorekës rikthehet në Shqipëri për të marrë përkohësisht drejtimin e zyrës së delegacionit evropian, të cilën e ka drejtuar më parë gjatë viteve 2018-2022. Ambasadorja që e pasoi, Kristian Hohman, qëndroi vetëm një vit në detyrë, pasi do të vijojë si krye diplomate në një vend tjetër, ndërsa pritet emërimi ambasadorit të ri të Bashkimit Evropian në Shqipëri.